Kjo është në vendin e parë best of the best që ku marrë në matematikë. Për medaljet e fituara ka kujdes të veçantë, sidomos për këtë të fundit. Para pak javësh në Orlando të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në Olimpiadën shkencore, 9-vjeçari kosovar Nel Kelmendi u rendit i pari në matematikë dhe i treti në shkencë. Disa po, disa në vyn logjika për me zgjedh. Unë shtyna për me gjithë për shembull rezultatin. Janë konde detyra që si kum kuptu. I kum lexu, tani kum kuptu. Edhe janë konde të letat. I kum ditë më njerë që kum lexu udhëzuesin, tani kum. Janë konde shumë të leta dhe të zërshme dhe mesatare. Përveç dashurisë për numrat, Nili tashmë ka edhe ëndra të mëdha për të ardhmen. Matematikan ose shkencëtar ose inxhinier, edhe po du me punu për shembull për NASA sepse po du me gjetë në hapësirë që ka. Mos ka ai planet që është sikur toka. Kur të kom qenë i vogël 2-3 vjeç, babi më shoqë emisione për matematikë, edhe unë i këshyrsha që ato emisione, edhe tani babi ka vrej që kom talent në matematikë. Tabelën e shëmzimit e kom mësu kur t'i kom pas 4 vjet. Rrugtimi drejt suksesit ka qenë emocional edhe për familjen. Ka qenë shumë emocionuese, është një ndjenjë që nuk ka përshkrim. Kur është një fëmijë që arrin rezultatin, edhe nëse nuk është fëmija jot, por kur është fëmija jot, është emocioni është shumë më i madh dhe është e kuptueshme ajo. Po e ka nisë qysh tregoj edhe Nili qysh në 2018, në 2024 në realisht, e ka nisë këtë rrugtim të garave të Olimpiadës, edhe derisa arriti te kjo. Ka pas besim në vetvete, ka ushtru, edhe ka arrit edhe rezultatin. Suksesi i Nel Kelmendit po shihet si shembull frymëzues për nxënësit e tjerë, duke dëshmuar se talenti, puna dhe mbështetja e duhur mund të sjellin rezultate të mëdha.